Ambasadori e SBA në Greqi, Kimberly Guilfoyle, mbërriti për herë të dytë në Shqipëri në pak më shumë se një muaj, ku prit ngrohtë nga kryeministri Edi Rama. Përfaqësuesja e presidentit Trump mori pjesë në nënshkrimin e një marrëveshje trepalçe me vlerë $6 miliardë të shtrirë në 20 vite. Nënshkrimi i marrëveshjes u bën nga ministri i infrastrukturës Enea Karakaçi dhe përfaqësuesit e dy kompanive ndërkombëtare, Venture Global, një kompani që aktivitetin e saj e ka të përqendruar tek gazi natyror i lëngshëm i prodhuar në Amerikë dhe Actor LNG, kompania greke me përvojë në këtë sektor. Diplomatia amerikane theksoi rëndësinë e kësaj marrëveshje, teksa cilësoi Shqipërinë vend mik të SBA. Çfarë nderi është që gjendem këtu në Shqipëri, një partner i palëkundur i SBA-s dhe një vend me rëndësi të jashtëzakonshme strategjike për Ballkanin dhe Europën, krah miku ton shumë të mirë, kryeministrit Edi Rama. Ky ndërveprim forcon sigurinë energjetike dhe kombëtare përjedhoj. Në sektorin energjetik, siguria, begatia, mirëqenia shkojnë krah për krah. Diplomatia amerikane foli edhe për forcimin e lidhjeve mes vendeve të rajonit, teksa e konsideroi Shqipërinë thelbësore në këtë aspekt. SBA mbështesin gjithmonë rajonin e Ballkanit që është më i ndërlidhur, më i sigurt energjetikisht dhe që është më i begat, dhe Shqipëria është thelbësore për këtë vizion. Energjia që është thelbi kësaj marrëveshje mbështet vizionin e presidentit Trump për një dominancë energjetike dhe mbështet themelet për një paqe dhe prosperitet afatgjatë. Ambasadorja vlerësoi marrëdhëniet Shqipëri-Greqi duke theksuar se dy vendet janë më shumë se fqim, por se kur bashkëpunohet shndrohen në vende përmes të cilave përfiton i gjithë rajoni. Ndërkohë kryeministri Edi Rama theksoi se Shqipëria përmes reformave të forta po shndrohet në vend eksportues të energjisë ripërtërishme. OSHE deri një dekatë më parë ishte në buzë të falimentit dhe mbahej gjallë nga subvencionet qeveritare. Borxhi ishte më shumë se 5% e PPB-s. Sot energjia përcakton sigurinë tonë, fuqinë tonë ekonomike dhe ambicjet për vendin që zë në rajon dhe në Europë. Të arrijmë që brenda këtij mandati të shndrohemi në një vend eksportues neto të energjisë. Shefi i qeverisë vlerësoi partneritetin me SBA-t. Partneriteti i Shqipërisë dhe i SBA-s përçon një mesazh. Edhe vendet e vogla mund të marrin hapa të guximshëm dhe të bëjnë pjesë e zgjidhjes së sfidave më të ngutshme të kohëve tona. Si një prej firmëtarëve, ministri Enea Karakaçi theksoi se projektet parashikojnë shndrimin e termocentralit ekzistues të Vlorës duke u rivitalizuar në qendrën e energjisë në Vlorë, rritjen e kapacitetit të ri gjenerues prej afro 250 MW, si dhe ndërtimin e tubacionit Fier-Vlorë, duke e lidhur këtë qendër me rrjetin kombëtar dhe rajonal të transmetimit të gazit.